Një nga zërat që ka pësuar rritje për banorët e bashkisë Durrës në paketën fiskale 2022 është tarifa e pastrimit dhe largimit të mbetjeve, si për familjarët, ashtu edhe për çdo kategori biznesi, duke përfshirë edhe profesionet e lira, shoqatat, ambulantët, apo edhe transportin. Madje, kryetari e bashkisë së Durrësit, Emeriana Sako, gjatë një takimi me biznesin e vogël në qytetin bregdetar disa ditë më parë, ku ishte i pranishëm edhe kryeministri, e cilësoi si prioritet rritjen e kësaj tarife. Patjetër, në vlerësimet tona të paketave fiskale që kemi miratuar të paktën vitin e fundit, kemi pasur si prioritet ndryshimin e tarifave vetëm në aspektin e pastrimit qytetit, pra vetëm tarifën e pastrimit, sepse kjo patjetër është një çështje shumë e domosdoshme për Durrësin. Durrësi është një qytet turistik i cili ka shumë kërkesa, ka kërkesa të cilat duhet patjetër nëpërmjet tarifave të bëhet e mundur të realizohet kjo përshmëri që kemi ne për qytetarët dhe për turistët që do të vizitojnë qytetin tonë. Të pyetur për Adrianet, qytetarët duket se nuk kanë dieni për rritjen e tarifës së pastrimit dhe largimit të mbetjeve. Tarifa e pastrimit për familjarët? Nuk e di. Jo. Nuk e di se më paguan çuni. Nuk e di mik fare, si jam do vaje. Tarifa e pastrimit dhe largimit të mbetjeve për 2022-shin për mbi 52.000 familjet e bashkisë Durrës do të jetë 35.000 lekë të vjetër, nga 23.000 që ishte një vit më parë. Ky detyrim do të përfshihet në faturën e konsumit të ujit të pishëm dhe do të paguhet çdo muaj nga çdo familje. Rritje të ndjeshme tarifa e pastrimit ka pësuar edhe për biznesin, si atë të vogël, ashtu edhe atë të madh.